Mallrat e hyrëve të dalë nëpërmjet transportit detar zën përqindjen më të madhe të mallrave të transportuara gjithsej në Shqipëri, krahasuar me transportin e kurudhor dhe ato ajror. Të dhënat e publikuara nga Instituti i Statistikave tregojnë që volumi i mallrave të transportuara nëpërmjet detit është 1.673.000 ton, përmes kurudhës janë transportuar 127.000 ton mallra dhe 499.5 ton janë transportuar në rrugë ajrore. Në tre muajt e parë të këtij viti, eksportet arritën vlerën 95 miliard lek, duke ulur me 22.3%, ndërkohë që importet kapën shifrën 209 miliard lek, duke u rritur me 0.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Mallrat e eksportuara me det zën 40% të gjithë volumit të mallrave të eksportuara në tremujorin e parë 2024 dhe ato të eksportuara me kurudh vetëm 0.1%. Volumi i mallrave të importuara nëpërmjet rrugëve detare në këtë tremujor zë 64.5% ndaj totalit të mallrave të importuara, ndërsa ato përmes transportit ajror vetëm 0.02%. Krahasuar me tremujorin e parë të vitit 2023, volumi i mallrave të transportuara në rrugë ajrore ka shënuar një rritje prej 11.1%. Në transportin ajror, mallrat e transportuara me postë kanë regjistruar ulje vlerësuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sa i takon detit, porti i Durrësit, Vlorës, Shëngjinit dhe porti i Limionit në Sarandë janë të vetmi që bëjnë transportimin e mallrave. Porti i Durrësit është porti më i madh në vend prej të cilit janë transportuar 96% të volumit të mallrave të transportuar me det, ose 1.606.000 ton mallra, duke shënuar një rritje me 3.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërsa sasia e mallrave të transportuara nga portet e tjera mbetet shumë e vogël. Në lidhje me llojet kryesore të grupmallrave të transportuara nëpërmjet rrugëve detare, metalet bazë, makineritë, pajisjet dhe produktet metalike të fabrikuara zën peshën më të madhe me 17.1% në total. Koksi dhe produktet e rafinuara të naftës përbëjnë 14.7% të mallrave të transportuara, ndërsa grupi i mallrave produkte të tjera minerale jo metalike përbëjnë vetëm 10.5%. Nga të dhënat rezulton se mallrat janë transportuar nëpërmjet 304 anijeve gjithsej, 178 prej tyre kanë qenë të huaja dhe 126 anije vendase. Nga ana tjetër, volumi i mallrave të transportuara nëpërmjet rrugëve kurudhore ka shënuar ulje me 15% në krahasim me tremujorin e parë 2023. Qymyri dhe liniti, nafta bruto dhe gazi natyror përfshin 98.5% të mallrave të transportuar me kurudh.